Bota një rrëth 3.000 loje të gjarprinjve. Kryesisht jetojnë larg vendeve të banuara, por shpesh mund të i gjejmë edhe në vendet urbane. Kthehemi në Kosovë, për Lepnica e Gjilanit, është vendi ku dikush përveç që nuk i ka frikë gjarprinjt, kujdeset që ata të mos dëmtojnë dikë dhe të mos dëmtohen nga njerëzit. Jam Kadru Shabazi, nga fshati për Lepnicë, komuna Gjilanit, me profesion biolog, po ndërkohë mina me bim, do më thonë bëj bana prej bimve, po edhe në kohën e lirë, kur shto izo këta reptilt, gjarprit, kur futën në objektet e banimit ose në borën, si është këto në rast, në këto të shtëpia ime, izo kështu pa i dëmtu, edhe i marri, i transportoj dikon largë prej vend banimit. Zakonisht, gjarprinjt i zënë në orat e fshatit, dhe shumica prej tyre janë jo helmues. Ideja për të kujdesur për gjarprinjt i erdhi pasi i provoj të realizoj një projekt duke i përdor ata. Po, kom po e fillu një kohë shumë ma heret, dhe kom tentu të bëj një film të gjarprinjve, me gjarprinj helmues për shkak helmit, që përdoret në industrinë farmaceutike, mirë po nuk kom pas sukses me zonë numër të caktum dhe me shite ku me plasu këtë prodhim. Pastaj këtë kom lonë dhe kom fillu me zonë këta, gjarprejt, kur vinë kështu në vend banime. Në vend banime, përshkak se njerëzit, shumica njerëzve nuk kanë njohuri për gjarpnoj, kanë fobi, edhe i zonë kështu të padomtu, edhe i largoj largë vend banime, i kthej natyrë. Kadru Shabani, zëlloje të ndryshme të gjarprinjve. Ky gjarpon është gjarpon jo helmus. Do më thonë, gjarpnojt e jo helmus dalohen për nga malsia, janë matë mdaj, pastaj kokën e kanë matë vogël, ndërsa gjarprit helmus e kanë kokën matë madhe, kanë një qafë të shkurt, të holë, ndërsa trupin, këtë pjesën këtu, e kanë matë frymë, kanë një bishë të shkurt edhe të holë. Në më thonë, gjarpni gurit është ai që është helmus këtu të na, edhe në tanë Evropën, është i malësia tina sile derin 80 cm femrat, ndërsa moshku derin 60 cm, ndërsa këta rritën derin 2 metra e gjysë, kjo loj, si është bola, derin 2 metra e gjysë. Kjo është një ekzemplar, në më thonë, afrësisht 1 metr. Gjarpri shihet si kafshë rrezikshme nga shumica e njerëzve, por frika vije nga mungesa informacionit. Ata shpesh mbajnë balancin e brejtësve. Ka një rëndësi të mirë ekonomike për njerën, se mbajnë në balancë brejtësit. Në më thonë, mit janë ushqimi preferuar këtyre, edhe nëse e vreni se ka gjarpri në rrethin gju, në më thonë, këta janë ardhë për mizon mit, zakonisht largohen për njerëjt, rreziku për këtij gjarpni nuk ka, vetëm kafshim që mundet me shkaktu lëndim mekanik. Tash e kena zonë këto, e kemi shkëput këto, e kemi neutralizu për transport. Qka saj për këtë ti gjarpri tjetër, qfar gjarpri është ky? Po, ky tjetër është i njëjtit loj, po është madhësia dy fish ma madhe. Këtu e këmë zonë, këto unë ka kushtu 4 ditë dere e këmë zonë, se është ma agresiv. Kjo është ma agresiv, më thonë është ma i madhë. Dhe këto e këmë më futin këto, përshkak diametrit nuk e kanë zonë, kja shishe. Se zakonisht e këmë to. Kjo është një për, si më thonë, kapital që e këmë zonë, dëgjallë. Edhe të mbytër që këmë po api tjerëve, është. Si duket në këtë vend, këto është edhe një edhe ma i madhë se kjo, po... Gjarprinjt mund të jenë të rrezikshëm gjithmonë, por shumë shpesh mund të tejkalojmë rrezikun duke mos i sulmuar.